Qytetarët e Skënderajt, bashkëvendas të mi. Propaganda e paimagjinueshme e këtyre të bijve të ODB-së dhe këtyne çka shesin edhe familjarët e vet për interesa apo për një zallog e, u shpërnda në Skënderaj se unë ja kom dho kamerat policisë për rastin me Hona Lushtaki. Unë ju e dini opinionin tem për Lushtakin edhe s'ndryshon asnjëherë, po në rast se unë ja kom dho kamerat policisë, ja kam një gjak borxh Lushtakit. Jo veç për Lushtakin, po shko i shkincë me kon, unë nuk muj bashkëpunoj në atë mënyrë, nuk jam, nuk e kam gjenetika tonë, përkundrazi, kur kum dëgju këtë llaf, edhe pse kum, unë e kum filmu rastin vetë, s'ka nevojë kamerat, unë jam kon taras, i kam telefon, po kur e kum dëgju atë rast, se unë bajagi ja pasna dho policisë kamerat për rastin me Hona Lushtaki, e, e, menjëherë shku kum kall DVR-in, komplet e kum kall, se në DVR janë ato dhonat, edhe tek e funit unë i kam dhonat telefon, Bir nënës i merr s'ka. Edhe përkundrazi i moj dy iPhone, se mos më mujt as me ta thy pasin. E kështu që ju të bijtë e shkinave, ju të bijtë e udbashve, që është servilatni, që ka shitni, ju, ju mund të shpionani. Ju posha dit para policie, shumica ju me mujtë, Sami Lushtakin helli e përshitni. 80% që jeni konë që ato para stacionit policor, jeni dëllaskuca që keni hongër, keni pi te unë, një muj ditë e keni shpionu, tash jeni shku jeni bo, servila tu menu se ju jep diçka, s'ka për çka me ju dhonë aj. Kështu që i garantoj qytetarët e Skënderajt, i garantoj shokët e mi, luftëtar, çlirimtar, i garantoj gjithë miqtë e mi, se nëse del se unë ja kom dhonë kamerat e, policisë për rastin Lushtaki, kurrë mo n'Skënderaj nuk do të dalë. As kurrë nuk do të më sheh kush tu u merr me politikë, apo tu e kritiku dikan. Veç tradhtar s'du me kon, veç shpion s'du me kon. Unë nuk e shaj një njeri për t'u hakmerr kinse unë p'i mbroj ato. Do të më binë qytetarët të Skënderajt që e, nuk po du me hi n'politikë se po du me pushu. Kit, kit farë fushatë zgjedhore du me pushu. S'du me ja mojt zhagin kërkuj, as du me kritiku kërkan, por vetëm deshta t'i siguroj qytetarët e Skënderajt edhe krejt çka kam farefis, se në rast se del se unë ja kom dhonë, edhe i kam kamera, në atë ndërtesë kam banesa në gjitha cepet, komunën e kam shuplak. 30 metra kam vijë ajrore komunën, mas nalti atje. Pej s'nalti kam e vëzhgoj gjithë shkafin, në qyshin anej pej xhami edhe përballë furra kam e lokale. Prap po ju tham se në rast se del, se une kum bashkëpunu, kum dhonë intervistë, sa i përket rastit me Hona Lushtaki, një gjak borxh, ja kam edhe kurrë më nuk do të dalë më po kush Skënderaj. Po ku, ku, ku hin bre servil Sokol Halili, po ku shitet Sokol Halili, ka thirrë policia, tha rikë mëra boj, dhe mos më bën nga, ju kini hu provat e, po do me marrë provat to. Nuk, edhe pse më vje keq, atë si më shpreh në këtë mënyrë, po ishte një, një veprim në afekt, një veprim i shpejt, kështu që rrini shlirë qytetarë të Skënderajt që babgjysh, bab, vet, nuk na ka lon familje pa na prek plumi shkoftë. Une fora i dal përballë dikuj, se sa e marr në qafë me hiqimet. Edhe kurrë n'jetë tem s'e kum denoncu kërkan, kurrë hiq, hiq. Me denoncu dikan, do të me koj ligj. Mu, prapë i përsëris, më mrej dikush me një ja foli. Pasha Zotë për 24 orë ja foli. S'merrna me, me hiqimete me mësa tash. Po, na jem njerëz, unë muj me gabu, edhe unë muj me sha najkan, edhe unë muj me ra najkuja. Jeta është me sfida. Po, mirë o kon, mirë o kon, mos mi shit bëthën si drënicak për kërkan, ta morë parasysh si drënicak. Nuk na ka hije me shku me ja hongër zallogat, kujna do qoftë, unë e përsëris apet, edhe rri lokalist. Se një drënicak ma të keqi nuk e dhonë, më ma dhonë. Cilën dush komunë tjetër. Jam lokalist edhe pikë. Doshin le të më dojnë, qështu doshin mos të më dojnë, unë jam kështu. Kur e du Drenicën, e du bre edhe Dukagjinin, si s'e do ti Drenicën, s'do kërkan. Jo post ministra, zavend ministra, kryetara, shpinë e bardhë me ma dhonë, unë për hatër nuk punoj. Veç me ja maru qefin dikujna, nuk punoj. Nuk shitna. Nuk jam zallogu nëse marr prona të huja i qes në emën temin. E veç mi morë, naj granda, diçka, më tha thash. Një ka një, jo zallogona, një ka një kam një ka, si do zoti dhe qytetarët e, e Skënderajt, e dojnë më po ato, krejt që 25 vjetë qa keni bo, keni më dënu. Ndoshta Sami Lushtakin e amnistoj. Ndoshta e amnistoj. Po jo që ja keni bo kurumin për rreth. Ai je i Jasharëve. Ai je i Lushtakëve. Ai je i Plluzhinës. Ai je i Atujt. Ka me të njekë si kush kovë. Se ju ja keni bo kurumin, ju e keni majt njët. Dhe jeni pak, shumë pak jeni. 4-5 familje. Kështu që mos, mos dysho dikush se unë e marr në qafë Sami Lushtakin me hyqymet, apo e shpionoj unë me, me, me tradhtia, se nuk e kam gjenetik, nuk e kam gjak, e këta shpionat që qesin, qesin spira, e, a, ati, po, ati milicit, ati unë ja kom po. Ati kom punu shumë, shumë kom punu me hjek, mos me na po kush atë dhunus. Skënderaj, turp po për neve me na po, ato të na fshetit, të poshtë të përpjet, si dhunus, milicin, s'e kena mo Skënderaj. Nuk do t'jetë komandant moj policisë ai Skënderaj. Unë jam i drejt për drejt për, nuk keni pse me dyshu. Qatë ditë si të marrë në qafë, unë një drenicak nuk dal me më po kush. Ani një çlirimtar. Duhet ta dini, tonë duhet ta dini. Se gabim fatal është me i thonë sa me Serbia. Fatal! Mund është me thonë biznesmen me, me Radojčićin. Mas lufte, po gjatë luftës është një hero, edhe ja, i përulem në atë pjesë, në atë 8, në atë 9. E tjera pjesë, pej 2000 së knena, unë jam i thonë çka dush, po do të me tru zbellën, jo me dalë tani me kukot, ose me, ose me lypë ndihmë. Nuk lypë ndihmë. Shtërngohu, dili për bo. Edhe mos i shkon kafiq Serbisë. A pe thuj Serbisë po. Mos i shkon kafiq kurrinaj. Se në zatë reja pet. Besa, qyre, more qëtë video. Edhe mos e harroni. Kurgjë nuk e kanë rrej që kanë me rrej. Kurgjë nuk e kanë rrej. Une nuk du me, po, me, me bo polemika, me friksua diçka, po do të gjithçka me merit me shku. Une nuk po du me i paragjyku tjerë qytetar, por mbetem drenicak, veç drenicak.